që edhe pak humor duhet fund faleminderit të Briseda edhe për sensin e humorit, por situata është tepër tragjike në drejtim të shkatrimit të shtetit ligjor dhe të interesit publik, pasi kryetari bashkisë dihet që ka angazhuar jo vetëm bashkin, por edhe të gjithë qarkun duke shkelur ligjin dhe jashtë çdo kompetence në një borxh dhe në një detyrim të tillë, sepse këto nuk janë paratë e bashkisë, por janë paratë e qytetarëve të Tiranës, të cilat jo vetëm nuk shkojnë për një investim përkundrazi, të cilat shkojnë tek kompania M, e cila në fakt duhet sjelli lekët tu për të investuar, duhet të për të investuar për inceneratorin, që nuk ekziston. Dhe shumë më rënd që këto kompani kanë vendosur peng pronat publike në banka dhe i përgëzoj bankat të cilat janë sjell në mënyrë tepër korrekte dhe duhet të vazhdojnë të përmbushin detyrimet e tyre në mënyrë që t'i mbajmë bankat dhe sistemin bankar jashtë skandalit në fjalë dhe jashtë gjithë skandalet të kësaj qeverie, që të mos tronditet besimi i qytetarëve, i investitorëve te sistemi bankar. Pra, është e qartë se si i gjithë shteti është vënë në dispozicion të aferës së shekullit, të aferës së djegësave. Dhe nëse sot treguam se si këto lek, në vend që të vinë lekët nga Holanda këtu, nga kompania M, të investojnë këtu, shkojnë lekët e qytetarëve të Tiranës edhe të Shqipërisë, shkojnë në Holandë. Jo vetëm kaq, po shkojnë edhe në vende tjera, pasi do të kemi për para jush dhe shumë fakte të tjera të rënda. Ndërkohë, ekipi këtu që ka bërë punën të shkëlqyer prej kosh së bashku me ish-kryetaren e LSI-së dhe deputeten e Partisë Lirisë Zoti Monika Kryemadhi edhe me të gjithë ekspertët së bashku edhe me koordinatoren zonjën Briseda Shea dhe ekipin që po punon, do të paraqesin të gjitha këto veprime, gjitha këto akte bazuar mbi dokumenta, gjithmonë të vërteta, pranë SPAK-ut dhe institucioneve të drejtësisë, ndërkohë që jemi të sigurt që gjykatësi më i mirë do të jetë populli i Tiranës dhe populli i Shqipërisë, që është jo vetëm më i grabituri, jo vetëm më i shpërdoruari, po edhe më i fyeri nga gjithë kjo veprimtari kaq kriminale dhe brutale kundër interesit publik.